Faqja e takimeve Illicit Encounters kreu një sondazh me mbi 2000 burra dhe zbuloi një fakt interesant. Siç tregojnë statistikat, burrat me këmbë më të mëdha janë më të prirë për t'i tradhtuar partneret e tyre. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Burrat me këmbë më të mëdha janë përgjithsisht më të gjatë, kështu që të rreqin shumë vëmendje, thot Jessica Leoni, zëdhënëse e kompanisë, duke shtuar se shumica e burrave që tradhtojnë ka një madhësi të këmbës 45. Megjithatë, disa burra kanë thënë se këto dy gjëra nuk janë të vërteta, sepse edhe pse kanë këmbë të mëdha, ata kur nuk do të tradhtonin partnerën e tyre, raporton The Sun. Të famshmit si Tiger Woods dhe Hugh Grant bartin numër të tillë këpucësh dhe ata nuk ishin besnik ndaj partnerëve të tyre.